Atëherë nëse është mundësia, ju kisha kërku dy veta u falje. Hajde. E para, e kisha kërku falje uaj si tem të vogël, djali tim. Uaj si djali? Po. Pse i kërkon falje? Kemi qenë jashtë zakonisht të angazhum mujnë e Ramazanit me aktivitet, e aji ka pas një problem me smundje, e humbi shikimin, e unë s'kam arrit me konë me tonë në për kontrola që e dushin në i bo. Gjalli ju i ka hupë shikimin? Gjalli jem, pa i bo. Ka qenë shoqia veç me to, a unë si babë s'kam mujtë me shku, sepse me të vërtet kemi pas një barë jashtë madhe në bisupe. E di, aji është autik, me autizm, dështa edhe s'ka me arrit me më kuptu asiherë, por ndështa vetë një barë që dhëta mbaj mbrenë në momentët që është dashtë nështë me konë me to, unë nuk jem konë. Kjo është kërkim falja parë. Uesi, të duam shumë. E dyta, Halil? E dyta, i kërkoj falje stafit tim. Janë krejt djemëtri, edhe punojnë shumë jashtë orarit pos. Aha, është dikush këto për stafit, apo? Bravo, jemi. Halil, okej, ju kërkoj falje se, dhe më thonë, apo i mundon, a je i reptin në punë në organizim kështu, apo përshka? Jo, janë tri edhe, si gjithë i rinë, ndështë ka qef pak me konë, kone lirë me shvizu, pak ma i lirë, po këta jenë mungese edhe në dasmave të familjare, këta jenë mungese edhe në gëzime, ndështë edhe në mërzijat familjive, sepse ose në bjenë me konë Shqipëri, ose në bjenë me konë Malzi, në bjenë në rrugës edhe anullojnë edhe pjesëmarjen gëzime. Po, kuptova. Veshëm me arritë qëllimin me gëzu një familje në ojtë. Kuptova.